Lidhja demokratike e Kosovës është duke e përcjell me vëmendje e shqetësim dukurinë e shtrirjes së nepotizmit nga partia në pushtet drejt institucioneve të Kosovës. Që në muajt e parë të qeverisjes, institucionet e Kosovës janë vërshuar me punësime të paligjshme e rehatit të familjarëve e të afërmë të tyre. Tashë sa kohë, LDK është duke ngritur zërin lidhur me kapjen e këtyre institucioneve. Lëvizja vetëvendosje e mbroi militantët e vet partijak, pavarësisht mungesës së kualifikimit të tyre profesional, në të gjitha bordet e ndërmarrjeve publike në vend, me theks të veçantë ato në KEK, PTK, UCS. Një pjesë e këtyre emrimeve janë anëtarë të familjeve të ngushta, zyrtarë të pushtetit e militant partijak. Lëvizja vetëvendosje organizoi dhe implementoi edhe kapjen e institucioneve të pavarura në Kosovë, në regulator, inspektorate, trupa tjerë, mbikëqyrës praktik kjo tetën se kështë për vendit. Me pretendimin se do të cilin ndryshem derisa ishin në opozit, kjo parti në pushtet solin ndryshimin. Po jo të një mënyrë të rejtë të qeverisjes, ashtu si shtrumbetuan derisa ishin në opozit, por ndryshuan kauzën qëndrore mbi të cilën kjo parti sot është në krye të shtetit. Nga kushërinë janë për dasma në shëndrimin e institucioneve strehtë të aktivistëve dhe mbështetësve të saj. Nga punësime për profesionistë në rahati për familjarët e të afërmit e partisë në pushtet. Një praktikë e tillë tashmë e zakonshme e qeverisë që kapjen dhe nepotizmin e shëndruan në kauz. Tashmë qytetarët nuk po e paguajnë vetëm çmimin e paaftësisë, por edhe çmimin e mashtrimit. Rasti fundit eklatant është konkursi i KEK-ut ku aplikuan 4668 persona, dërsa u pranuan 128 prej tyre, që të gjithë familjar e zyrtar të KEK-ut dhe militant të partisë vetëvendosjes. Kjo është afera super pronto e vetëvendosjes. Pra, bëhet fjalë për mbi 4500 persona të cilët i u mohuaj drejta e punës vetëm për shkak të përkatësisë së tyre partijake.